Me këmb të operuar dhe me shoqërim të policis, ish Ministri Transportit dhe Lidhjeve, Milejana Kieski, u sol në gjykatën penale për rastin Toplik. Për avokatin Elenko Milanov, sjellja e tillë e trupit gjykues ndaj klientit të tij Milejana Kieski është precedent, pasi siç thotë se ata kishin dorëzuar deri në gjykat dokumentacion që Jana Kieski për shkaqe shëndetësore nuk mund të paraqitet në gjykat. Od aspekt në zrashtën ata sostojba e edhe në precedent, ja sum poveqo 35 godin i vo advokaturata da bides proveden vo vakva zrashtën e sostojba, so vakva operacija, so mislenje, od vešto lica, od odbranata, deka bilo kakvo donesuvanje, dviženje na obvinetiot može da dovede do seriozni posledici po njegovoto zdravje, na vistina ne bi go komentirao zato što e nešto što nitu se slučilo, a se nadavam deka nema ni da se slučilo ponatak. Jana Kieski është i dyshuari i parë në lëndën Toplik për shitjen e tokës shtetërore për ndërtimin e kompleksit qytetit Diellit në Sopiste. Pas 5 viteve gjykim, sot përfundoi procedura dëshmive. Trupi gjykues hodhi poshtë provat shtesë dhe dëshmitarët që mbrojtja kërkoi të paraqiten, me arsyetimin se asnjë nga provat nuk do të ndryshonte rrjedhën e rastit. Nije imame dve geodetski veshtaqelje koji što se različiti i sosema sprotivni, no sudot ne vo toj del ne odluči da napravi super veštačenje od nezavisna institucija, nezavisni vešti lica kao super veštačenje za da se utvrdi čije tvrdenje od oblasta na geodezijata je ispravno ili neispravno. A v odnos na ekonomski del imaše samo odbranata veštačenje koje što sudot vopšti i nego prifati. Në seancën e fundit gjyqësore, gjykatësi Osman Shabani kërkoi që Jana Kieski të sillej me shoqërim të policisë, sepse për shkak të mungesës së tij ishin anuluar disa seanca me radhë. Lëndash nga fundi, më 9 shkurt është caktuar seanca për fjalët përmbyllëse të prokurorisë e më pas edhe të mbrojtjes. Përveç se në Toplik, Milejana Kieski është i akuzuar dhe në disa lëndë të tjera, mes tjera është TNT, Titanic, Talir, Trajektoria dhe Shkallët Spanjolle.